أحمد الله رب العالمين وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وبعد فلندريمت تكون الله عز وجل كرس صلوات ألوسم الله عز وجل تدرغي الرسول عليه السلام مسلمان كثن رسول الله عليه السلام إذا مرض العبد أو سافر كتب له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا نسى روبي سموهت أوسى أوثان كتينا بر جاتكوهس شر سموت أوسى جاتكوهس شر نوتم إشكروهن ويبراتتينا تع الله عز وجل سيكور كروكان تبنو كروكان إشنوش أوسى سيكور كروكان تبنو چسوكان نوتم بوكان شبينتينا Pe rahmetet Allahut Azwajal, në qofë se dikush pe muslimanve e ka një pjesë të Kuranit që e lexon për ditë. Atëherë me një kohë smuhet, por gjatë kohës që smut, Allahu Azwajal ka më shkru për ta thuë se gjatë tanë kohës që u kanë smut e ka lexuat pjesë të Kuranit që e lexon çdo ditë. Ose nëse na njani pe neve e ka bani vepër të mirë për çdo ditë, Për shembull, ka shku e pas, ka pastru xhamin, ose ka shku i kanë imunit varfrit, ose ka bani vepër të mirë, mirë po një kohë u shku në haq. Gjatë kohës kër u kanë haq, edhe u kanë në thim, dhe më thanë, gjatë ta nësoj kohë, këtine i shkruet aja vepër thu se ka punu tanë kohën. E lusëm Allahun azu gjelmin a bapër i muslimanve të mirë, e lusëm Allahun azu gjelmin a shkru veprat e tona, mën a i letësu veprat e tona, mën a mënsu me ba veprat mira, e lusëm Allahun azu gjelmin a bapër i muslimanve të mirë, u kuli kauli hedhe, fa staghfirullah li u lakum.